Mungesa e konviktëve për studentët e Universitetit Aleksandër Mojsiu në Durrës që vijnë nga rrethet edhe këtë vit i ka penalizuar këtë atërim. Megjithse projektet për shtimin e hapësirave të këtij universiteti nuk mungojnë ndër vite, nuk është gjetur një zgjidhje për akomodimin e studentëve. Për herë të parë UAMD hapi dyert në vitin akademik 2006-2007, por pa konvikte që do të krijonin lehtësi të rinjve për të kryer studimet. Dy vitet e fundit, si pasojë masave kufizuese anti-Covid, janë shoqëruar edhe me zhvillimin e procesit mësimor online. Dhe pavarësisht këtij fakti, studentët kanë qenë të detyruar të qëndrojnë në banesa me qira pasi nuk kanë zgjidhje tjetër. Kjo studentë e vitit të parë tregon për Adrianet se duhet të bëjë çdo ditë rrugën Tiranë-Durrës për të ndjekur konsultimet që po zhvillohen aktualisht. Jam për konsultime në vitin e parë teknologji informacion. Po ecën? Mirë. Ka qenë një vit i vështirë? Po, ka qenë pak. Po për sa i përket të qëndrimit, ju qëndroni në Durrës, jetoni këtu? Jo, unë jam nga Tirana, vim nga Tirana domethënë për mësim. Ka kosto? Ka, po çfarë dojnë? Një kosto është shtuar për çdo student që nuk banon në Durrës dhe që është i detyruar edhe të ndjek studimet edhe të punojë për të qëndruar në një banesë me qira. Nga ana tjetër, në mungesë të transportit hekurdhor dhe kufizimeve të atij interurban, këta të rinj gjenden në udhkryq për mënyrën si duhet të veprojnë. Pamundësia ekonomike, papunësia dhe mungesa e alternativave i detyron shpesh të zgjedhin largimin përgjithmonë nga Shqipëria.